Në Maqedoniu, çel sot zyrtarisht fushata për zgjedhjet presidenciale. Në votimet e 13 prillit, garojnë 4 kandidatë, prej të cilëve vetëm një shqiptar. Ilja Salimi i Partisë Demokratike Shqiptare përballet me kreun aktual të shtetit nga radhët e VMRO-DPMNE-s Gjorgji Ivanov, i cili është edhe favorit për të marrë një mandat të dytë, kandidatin e LSDM-s Stevo Pendarovski, si dhe me atë të Grom, Zoran Popovski. Kandidati Halimi u bëri thirrje të gjithë shqiptarëve që do dalin masivisht në zgjedhje. Qëllimi i PDS-s në këtë garë është sigurimi pjesëmarrjes në raundin e dytë të zgjedhjeve më 27 prill. Më 13 prill dalin masovikisht të mbështesin, mos kenë hamendje, nga se jam i bindur që nuk do t'i zhgënjej dhe mendoj që ka ardhur momenti që zgjidhet një kryetar shqiptar. Partia tjetër e madhe shqiptare e Bashkimit Demokratik për Integrim do të zhvillojë gjithashtu fushat në përpjekje për t'i bindur qytetarët që të mos dalin në votime. Në të njëjtën kohë, kur partitë pjesëmarrëse në zgjedhjet prezidenciale do të zhvillojnë një proces legal, por jo inkluziv dhe të pavërtet, Bashkimi Demokratik për Integrim do të jetë krah dhe pranë çdo qytetari shqiptar. Jo për të ushtruar presion dhe as për të kushëzuar, duke hedhur këtu me forcë çdo spekulim të tillë, por për të sqaruar përmes një bashkëbisedimi qytetar arsyet pse përgjigja jonë në këto zgjedhje është një jo për presidentin e njëanshëm. Fushata në Maqedoni zgjat deri më 13 prill. Balotazhi do të mbahet më 27 prill, ditë kur zhvillohen edhe zgjedhjet e parakohshme parlamentare.